nga Shqipëria se nuk duan një Shqipëri që qeveriset nga hajdut. Nga hajdut dhe kriminel. Kaq është përgjigja pse kanë ikur. Prandaj detyroni qoni administratën kudo që të t'ju shisni shqiptarëve se ku keni emigrant. Hajdut dhe kaq. Tani kjo majorancë dhe kjo qetë hajdutësh këtu mbrapa, ky kryeministër, krye hajdut, në këto 11 vite kanë bërë shumë gjëra fyese dhe poshtruese për shqiptarët. Por ky moment sot është nga më kulminantët. Të vish këtu pas 3 mandatesh që ke zhyt vendin në krim dhe në korrupsion dhe të kërkosh ta mbyllësh këtë histori me një rezolut. Kjo është jo vetëm fyese, jo vetëm poshtruese, por është thellësisht cinike. Dhe për një mendje normale njerëzore është e pabesueshme. Më keq akoma të vi këtu Edi Rama, përgjegjësi kryesor i hajdutrisë që ka pllakosur këtë vend, përgjegjësi kryesor i krimit që ka zënë përfyti këtë vend, dhe të na thotë me këtë palo rezolut që mua duhet të më gradoni ju si kalorsin e antikorrupsionit të Shqipërisë Europiane. Jo, këtë nuk ja rok mendja dot askujt përveç ju që ju ka shëndruar në eunuk Edi Rama. Sepse nuk mund ketë parodi më të madhe se sa kjo. Nuk e rok dot imaginata këtë gjë. Është e vështirë ta gjesh edhe në absurdin më të madh të rritësisë. Është e vështirë, Elisa, ta gjesh edhe në përfilma këtë gjë. Ne e dim se me këtë rezolut, autori kryesor i korrupsionit, i qeverisjes keqe, i bandave dhe i krimit, ka ndërmend të lajë duart si Pons Pilati dhe këtë po e merr vesh i madh dhe i vogël. Por të vesh në skenë këtë shfaqje të neveritshme dhe të shpallësh këtu si kryetar i luftës ndaj korrupsionit, kjo është një fyerje shumë e rëndë që u bëhet shqiptarëve dhe këtë ne si opozitë nuk e pranojmë dot. Pretendimi i juaj, pretendimi i Pons Pilatit këtu, se shqiptarët në këto 11 vite kanë kaluar një amnezi, kanë kaluar një traumë të rëndë mentale dhe se harruan 11 vite, është shumë poshtrues, është shumë fyes. Shqiptarët nuk shihin dot me një komandë, një dekadë, dhimbje, vuajtje, babzi, krim dhe gjithçka tjetër të poshtër. Ndërkohë që në këto 11 vite, Edi Rama ka patur pushtet në çdo zyrë dhe në çdo cep të këtij vendi. Ai e ka parë që Shqipëria në çdo anketë, në çdo sondazh, në çdo raport, kryeson vetëm për krim dhe korrupsion. Kanabizimi, kolumbizimi i Shqipërisë, ka autor Edi Ramën dhe ju. Edhe tashmë së fundi, meksikizimi i Shqipërisë, se shëndruar Shqipëria në Meksik, se kur vetëm në Meksik shef një deputet krijon band kriminale për të vrarë një deputet tjetër me band kriminale të dytë të pushtetit. Dhe pastaj thoni që ne luftojmë krimin. Këtu në absurd, në teatrin e absurdit, çdo skenë tentoni ta bëni të besueshme. Por atë flasë edhe për shëndetësinë. E mbani mend kur folëm për koncesionet, do t'i bëj prapë, tha Edi Rama. Janë shpëtim. Ku janë sot? Atë flasim sot edhe për inceneratorët. A e mbani mend që ju sul opozitës dhe tha në sytë gjithë shqiptarëve që inceneratorët janë krenaria jonë. Ku është sot? Ku është sot ky kryeministër? Ku janë ato sot? Ne e dim, Edi Rama, se ti e gati të mohosh gjithçka. Të mohosh Xhibrakën, Orsin. Ne e dim se e gati dhe do të mohosh gjithë kënd. Por dim dhe gjë tjetër, që edhe Orsi, edhe Xhibraka, ndodhi kur ti ishe në atë zyrë dhe kontrolloje çdo cep të Shqipërisë. Ne e dim që çdo cep të territorit Orsi ishte dhe nuk prekej se ishte vllajyt. E dim që ti do ta mohosh. Je gati të mohosh çdo njeri. Por kur nuk mund mohosh, se në këto 11 vite ke qenë ti kryeministri dhe përgjegjësi kryesor i gjithçkaje. Prandaj pushteti yt
është sot në dëshpërim dhe kërkon të lash duart. Ti ke blerë dhe korruptuar këdo për interesin dhe pushtetin tënd. Ti kërkon sot që ky parlament të të emrojë ty me këtë palo rezolut, kalorës të antikorrupsionit. Po si mund të arrish ti deri këtu? Ti që korruptove edhe me Konigalin, për të luftuar dhe u zhdukur opozitën. Kujton se po harrohen gjërat. Ne e dim se këta këtu, dhe sidomos këta këtu, të kanë shpallur Skënderbej dhe Odise. Janë bërë gati të të shpallin kalorës dhe kryetarë të luftës kundër korrupsionit. Këta mund të pagëzojnë ty, Edi Rama, edhe si Karlin e Madh kundër abuzimit. Edhe Rikard Zemrluanin e korrupsionit mund të të bëjnë. Por, sepse ti këtyre ja u shplan trurin me një shtypur të butonit. Por kur këtë nuk e pranon opozita dhe kur nuk mund të pranojnë qytetarët shqiptarë? Sepse ti vjen sot këtu dhe na thua ne që nuk je ti ai i gjithë bëmave dhe gjëmave. Vjen këtu dhe na thua që nuk je ti Edi Rama.